Bashkia e Pogradecit ka treguar vëmendje në shërbimet sociale për familjet me probleme ekonomike dhe shoqërore, përfshi këtu edhe ata të komunitetit rom e egjiptian. Një gjë e tillë është bërë me dije nga nënkryetarja e kësaj bashkie, Intela Gusho, kur tha se institucioni bashkisë nuk ka bërë dallime mes komuniteteve apo personave të tjerë. Të gjithë janë trajtuar në mënyrë të barabartë në pjesën e shërbimit social. Bashkia e Pogradecit është një institucion i cili në asnjë çast në politikën apo strategjinë e saj të punës nuk mund të kuptohet që mund të ketë një lloj diferencimi. Kjo është për të gjitha kategoritë e grupmoshave, kjo është për të gjitha kategoritë sociale, por dhe për komunitetin. Edhe në problematikat e tjera sociale, bashkia përkundrazi, ndaj këtyre kategorive ka një vëmendje të veçantë. Kjo në të gjitha aspektet, sepse bashkia është e njëjtë për të gjithë, është shtëpia e të gjithë qytetarëve, e të gjithë kategorive të njerëzve. Përkundrazi, njerëzit që kanë nevojë dhe kanë problematika sociale ekonomike janë më në vëmendje të bashkisë. E pyetur për problemet e strehimit, Gusho është shprehur se bashkia për familjet në nevojë, të cilat s'kan kushte të përshtatshme në banesat e tyre dhe pa mundësi për t'i rregulluar, ka një program i cili rehabiliton banesat për këto familje. Bashkia ka aplikuar dhe ka fituar disa projekte, të cilën si që janë për banesat në Gurore, apo Urën e Kabashit, apo është duke aplikuar për projekte të tjera për njerëzit në nevojë dhe veçanërisht për komunitetin rom dhe egjiptian. I gjithë ky komunitet rom e egjiptian apo e gjitha shtresa në nevojë të jenë sa më pranë bashkisë, të na informojnë duke bërë kërkesa, duke na informuar për problematikat e tyre, që dhe ne të jemi pranë në zgjidhje apo në lehtësimin e atyre problemeve apo vështirësive të cilat ata kanë. Dhe mund të themi që kjo bashki ka si specialist të këtij komuniteti, po dhe punonjës, në braz të konform rregullave, pra të aplikimit, të arsimit, apo të diplomimit të tyre, bashkia është e hapur dhe në vëmendje të gjithë secilit të cilët plotëson këto kritere. Problemet të strehimit, punësimit, ka edhe në fshatrat e njësive administrative të bashkisë Pogradec.